2000 fermer janë mbështetur me fonde për bujqësin. Nga Dibra, zëvendës kryeministria Belinda Balluku, pranoi se ka ende shumë për të bërë, ndërsa ka premtuar më shumë mbështetje financiare. Ministria e bujqësisë deri më sot, kemi pasur mbi 2000 raste, ose më saktë 2130 bushër janë mbështetur me fondet e shtetit shqiptar. Fondet të cilat arrin rreth 1 milion euro. Megjithatë, ne kemi mundësinë që të bëjmë shumë më shumë. Ne kemi mundësinë që t'ia dalim dhe t'a aplikojmë më shumë. Dhe ne kemi mundësinë që në shembullin e shkëlqyer të Bulqizës apo të Dibrës të tërheqim edhe Klosin, edhe Matin, që vitet e fundit ka bërë shumë për parime dhe për mirësime, për sa i përket infrastrukturës, për sa i përket shërbimeve. Ministre e Bujqësisë Frida Krivca tha se qeveria ka shtuar fondet e skemës kombëtare për prodhimin vendas, e ndikuar nga rritja e nivelit të inflacionit. Jemi të detyruar të përgjigjemi nevojave të këtij sektori i cili ktheu mendjen dhe ktheu vëmendjen ndonjëherë nga nevoja për prodhim vendas. Dhe këtu dua të gjithashtu të ndaj faktin që në këtë vit patëm tre thirrje brenda skemës kombëtare të mbështetjes. I pranishëm në këtë aktivitet kreu i Agjencisë Shqiptare të Kadastrës Artan Lame deklaroi se në fokus është regjistrimi i tokave bujqësore. Bien dakord fshati dhe firmos që jemi dakord me këtë ndarje dhe kjo miratojmë Këshillin Bashkiak dhe ne pastaj shpërndajmë certifikatat. E thash me pak fjalë se cili është mekanizmi, pra cili është ndryshimi. Fermerët e Dibrës kërkuan rishikim të skemave mbështetëse, duke marrë parasysh si përfaqet e vogla të tokës së punueshme në këtë zonë, si dhe numrin e kufizuar të krerëve të bagative.